Sot, Dimo, qëllëp dhe Gega, e qëmë për Gjafën. Gjafa dhe Mala Karne, ndërhyrën Argentina si gjithka e regu, Dore Lesi, e mban topin, e u dhe ishë për para, Teko Poku, ka apsir Opoku, afrojët arbri për të shqetsuar, Opoku zhëndos dhe që ndër shmang dhe Kelmendin, por gatërojt me topin e këmë, Krish Kelmendi, a i që avanson, shkëllzen Kelmendi, provon pasimin e që ndër, tek veterani Gjafa, Fjodor Gjafa, e që ndër dhe njërë tek Kelmendi, pritet krosimi, vjen topi, Mala Karne, ka mbyllur koridorin, Ore Lesi, lejon avantajin, asistenti Regja, Martinena, në kra, një për një, me kundështarin, Martinena, e këthejnë praga, Opoku, Amborue, Ore Lesi, endron lojen, Milovic, Malota, në kuptojnë dhe me tyre, Dinamo vitët, Ristevski, e qo për para, Dimo, Dimo dhe Malota në këtë duel, vetëm një top e fituar për Milovic. Ore Lesi. Mala Karne Milovic. Malota. Njerë Milovic. E qënë topin të Klukas Mala Karne. Amborue. Provon krosimin, është shumë i lartë, e top dhe është lënë për Steve Frashin. Nuk ka besuar, bërë kishë se mund bënda të gjë që në mbrojtë si pratë, lejon dhe topin, kalon dhe për portierin. Steve Frashin me duar. Këmë është një situatë e pak këndshme për të dyja skuadra, 37 pik, ka Dinamo, 33 Bylis, 4 pik, ndaj njëra tjetërën. Dy skuadrat kampione, por kujtojmë Dinamo e kategorisë superiore sezonën e kaluar, ndërko Bylis kampione e kategorisë të parë. 4 pik diferencë, dhe sigurisht nëse nuk do të fiton dhe sot, Dinamo do të komplikoj akoma më tej situata. Opoku, e qoni qëndër, Amborue, Ore Lesi, Opoku, dhe njerë, lëviz mjaft mirë, Dinamo me këto pasime, por në fund, Gabon, Bërkic për Ore Lesin dhe mundësia për kundërshtim tashmë, janë 4 fanedat kuqje, Gjafa kërkon topin e qëndër, kërkojta bazën në kramën e djath, qëjmë Mala Karë ndërryn dhe më pas ka faul, ka faul dhe qëjmë gjyre në kartonit, kartoni verdh për Malotën me sa duket, për ndërryrin ndaj Gegës, kartoni verdh për Renato Malotën për 21 veçarin, shumë dhe njerë, kjo është ndërryrja, qëmë nëse do të vazhdoj të luaj nëmër 21 do tjetë në loj pra do të vazhdoj tjetë Armand Giga një tjetër ishtë qëtar i Apollonis ashtu si Shoshi ashtu si Kelmendi që është të cilë goditja e dënimit, du të talë te i vijave kufizuese nëmër 21. Qëmë kjo është dhe panorama që ofron shumë janë banderola në qëmarë stafa se sa tifoz. Sigurisht që kjo është për të ardhur keq. Arbri, e njës shkurtasit e Kristevski. Vjen krosimi është i lartë drejtë zonës, largon Ore Lesi, Martinena, ullë me gjokës, mjaf mirë, Martinena mund të zjerë për para skuadrën, vira në kramën e djatë, afrojë dhe Gega, rikëthet në loj, Gega rikëbëron topin, Dimo, Martinena më pas, arrit të rikëbëroj Argentina si mjaf mirë për vilën, Martinena ka një ndërryrje të Kire Ristevski, që mendimin e Laver Alës, e zëtë ketë dëshkim për kundështari me karton të vërtë, e të rejshë më vete 20 vjeçarin, Laver Ala, që mendimin e ti, që vendimin e ti ka karton të verë, nuk mund t'i shpëtoj. Kire Ristevski mba nëmë 20, ajsa janë dhe videt e ti. 2 minuta pas kartonit të Malotës,
do shkohen në fakt dy mbrojtësit e të njëjtit krapra, të krahut që do të përballen, ndërkohë që ka tension Vila dhe Ristevski. Tha Malota në krahun e djathtë të Dinamos, Ristevski në krahun e majtë të Bylisit. Kelmendi e zgjat përpara, Arbri afrohet Amborue, Da Silva e nxjerr përpara, Abazaj dhe Orelesi. Top që shkon në zonën e Malakarnes, Orelesi mjaft mirë arrit ta ul për Martinenën, çohet mbron mjaft mirë topin, por e ka kalçuar shumë përpara dhe ka fituar të faull Nestor Martinenën. George Amborue tek topi. Provon krosimin, është i lartë në zonë, Bërkic nuk arrin. Sosa ka larguar, Dimo. E nxjerr të top nga zona. Milović. Malota. Orelesi. Martinena arrin ta ul topin, Bërkic në të majtë, është Amborue, Bërkic. Fiton këtë goditë dënimi. Mladen Bërkic. Priste topin Amborue në krahun e majt. Çojmë ka vetëm godit dënimi dhe mund të provojnë në këtë pozicion e disi prirët. Çojmë se çfarë do të sjellë kjo goditje dënimi. Duke do të marrë për siper Nestor Martinena. Ekzekutimin e një goditë dënimi. Pozicioni është disi larg portës. Ja dhe mund provojë dhe Amborue, aty që ndodhe Orelesi, katër lojtarë janë në mundin mbrojtës. Kelmendi, Sosa, Abazaj dhe Dimo. Çojmë se kush do të marrë për siper. Largohet Amborue, dy janë zgjidhjet. Martinena, Orelesi provon Martinena në mundin mbrojtës, më pas Orelesi. Tjetër topi devijuar. Përfundon të ej, vje sansore, rivënje, i takon dhe njerë Dinamos. Amborue. Amborue, kërkon zgjidhje, e gjen opokun, dhe njerë Amborue, e qonë që ndër, jo sakt, Gega. E qonë të Garbri, dhe njerë Gega, përfundon koridorin dhe të Abazajt. Arrita ul topin Abazaj, më pas Malakarne, mbyll gjithçka, nxjerr përpara Dinamon, Shoshi rikuperon dhe njëherë Gega. E kthen prapa tek Soza, në krahun e majt del Bylis nga presioni i Dinamos, Ristevski avanson me topin në këmbë. Afrohet në pozicion e tij Vila, ushtron presion Shoshi në qendër. Provon vertikalizimin për Abazaj, shumë i fortë ai top në duart e Hoxhës. E lën avantazhin asistenti Rexha. Malakarne. Nuk ngoj në tribunën VIP drejtuesit e të dyja skuadrave. Mungon presidenti i Dinamos. Besnik Sula, megjithatë është zëvendës presidenti Avni Braçe, teksa gjendet dhe presidenti i Bylisit Besnik Kaplani. Duket pak më aktiv. Malota. E çon në qendër Orelesi. Milović provon vertikalizimin, Ristevski e largon, provon Gega ta mbajë në loj, nuk e del mbajë, rivënia ansore, sërish Malota. Orelesi e çon krahun e djathtë, Vila provon krosimin, Bërkic nuk arrin, Kelmendi largon topin, Shoshi më pas, ngra top me Gjoks, e çon për Arbrin. Arbri përpara, ndërhyn mjaft mirë Amborue, më pas Opoku, mbyll aksionin e kundërshtarit. Malakarne, Orelesi. Orelesi, ndronë lojë në kraun e djatë, qënë të këvila, e ullëtof me gjokës, Vila, pretë më shetën e Malotës, Vila, i dela i driblim, e qënë për Almuqën, rritë krosimi, Igli Almuqën, vjen topi, në shtyllën e dytë, Kelmendi largon, goditi nga këndi e dyta, ka eritur djeshëm presionin e portën e kundërshtarit, Dinamo, sigurisht më banë këmbën në gaz, skuadra e mërgjyshit, me gjitha të, ajo që vënon të vijë është goli.
Çim të krosin, drejt zonës, në qëndër, Frashi largon. Ka që pikrish në zonë e ti, Almuqa, më pas, përvon të aull, ka shqetimin e Gjafës, e këthen prapa. Êshtë i pashqetsuar, amborue, të rrishet shumë prapa, del nga zona e saj e skuadre e Bylisit, ndërkoj që amborue, vënon, kërkon të njës një aksion më të rrjedhshëm, për para janë Bërkic dhe Martinena, drejt Serbi dhe i top, nuk ka fa, ndaj ti, Gega. Përvon të njës Dimon, Milovic, e këthen prapa, dhe Kogja duhet luaj me këmë, portieri, e ka ngritur lartë atë top në mes fush, ka pozicion e shloje për Mladen Bërkic, vjen nga një pozicion i parekull. Mladen Bërkic dhe Marlin Shoshi, të dy shok skuadrën e sezonit e kaluar të Kapolonia, bashkë me Kelmendin, banë mënda të fillim të sezonit, të sukseshëm në Apollonin e Esat Karishik. Kelmendi, e këthejmë prapa, dhe Da Silva, shkondo për të kësoza. Soza provon pasimin drejt Dimos, kytop që del drejt sulmit Milovic, e largon pas presionit të Gjafës në rivën e ansore. Nisë të me shpejtësi, Shoshi. Provon godin nga distanca, kapitini Almuqa e devion Dimo, dërrujnë Vila, kytop që shkon të Kalban Hoxha. Cison një këthim prapat pa vullnat shumë, Laver Alla, edhe pse ka kërkuar diçka kapiteni Dimo Arbri. Milovic, Orelesi, vendos qëtësi me pasimi në kramë në djatë, tek Malota. Pritejtisht aty kapiteni Pisha në vidim dhe kësa jave, por Thampra është munges që si pas drejtuazet të skuadrës vjen pas një dëmtimi me gjitha të. Ajo që përflitet është se ka pasur një krisje përfundimtare të marrëdhënieve ndërmjet kapitenit dhe drejtuesve. Çojmë tu Opokun. Nisë në qendër, Opoku provon pasimin e qendër për Igli Almuçën. Afrohet Dimo, topi shkon në krahun e majt për Martinen. Ndërkohë këtu Opoku mund të përfitojë, është Bërkic. Bërkic vendos në qendër, çon pasimin në të djathtë tek Vila. Arrin ta ul Emilian Vila. Afrohet Almuça, krosimi topi devijohet, më pas Martinena shkakton faull. Dhe i gjeni Valdo Sozës. Êshtë një sfide veçan dhe për trajnerin Cana kjo, pas i luan për bal ishtë skuadrës të ti. Sigurisht që më mirë se kushdo të këbyris, është ai që një ambientin blu. Rëvrenë sore, amborue, e fiton këtë. Amborue, në këtë rëvën e kërkot Martinena, Arbri, Devion, Dimo dhe Orelesi, del fitues, Nigeriani. Da Silva, e këtën prava, Frashi, duhet duhe me këmë, ushtro presion Bërkic, hapet në kravë në dja, Da Silva, revizje bugur e Stivi Frashit, 20 vjeçari. Ishtë gjithari Arisit dhe Selanikut. Milovic, Amborue, ka presion nga Abazaj, Arita Shmang, Gjorgja Amborue, mbrojtësi nga Gaboni, lëviz mjaf mire, nëzjerë drejt Bërkic, da Silva ndërynë, në një zonë që gjëndët Martinena dhe Orelesi, e qonë për Bërkic, shtonë dhe njerë Orelesi në duel me da Silvën. Dhe këtu qoj, Marinda mbaje në loj, Nuredin Orelesi lijon avantajin, ka që gjithka e regut. Bërkic, e të vionat të top, Kelmendi, Souza. Nga bëmë pasimin, Souza, Bërkic, që që mundësi e ka, nërët përfitoj, Opoku, god dytja, Frashri. Qëfar unë betë, Mladen Bërkic, e pa besueshme, edhe një durat të tjilë, nuk ka rritur ta shfrytëzoj. Shojmë dhe një tjetër. Tërgohë qëjmë Abazaj. Amborue, rikuperon topin.
largohet në rivënia ansore, ndërkohë që Bergjyshi i dërheq vëmendjen mbrojtësit nga Gaboni që duhet të vijë lojën. Sigurisht që një situatë e tillë i shkon për 7 Bylisit. Çojmë një herë tjetër këtë gabim të Sozës. Gabimi i Sozës nuk arrin të përfitojë këtu. Mladen Bërkiç ka rikuperuar gabimin e tij mbrojtësi Soza. Kuptojmë që kemi dy skuadra të cilat kanë nga një fitore në dy fazat e para. 2-1 ka fituar Dinamo më 24 tetor, pasi u dishte 2-0 në pjesën e parë. Shkurton diferencën Bylis në dytën, ndërkohë 3-1 më 5 shkurt të këtij viti Bylis triumfonte pikërisht në Ballsh. 3-1, kuptojmë dy skuadra të cilat janë ndeshur dhe në kup në sezonin e kaluar 2009-2010. Bylis fitonte 1-0 në shtëpinë e saj me 25 nëntorin e 2009-s dhe në dy javë më vonë Dinamo përmbysë gjithçka me atë fitore 3-0. Kujtojmë në vendin e 6 për momentin Dinamo, në vendin e 9 Bylis 37-33 pikët. Ajo që bien sy është mesatarja e pikëve për ndeshjen, 1.28 pikë për ndeshje për skuadrën e Dinamos, 1.14 për skuadrën e Bylisit. Imagjinoni pra se çfarë mesatare ka skuadra kampione kur sezonin e kaluar në këtë pikë të sezonit kishin nisur pushimet. Janë 42 golat e shënuar nga Dinamo. 42-44 golat e shënuar dhe të pësuar 38